Në prag të takimit mes kryeministrit të Kosovës Albin Kurti dhe presidentit serb Aleksander Vuçiç, Shtetet e Bashkuara ripërsërisin mbështetjen për propozimin e Bashkimit Europian për normalizimin e marrëdhënieve dhe u bën thirrje palëve të jenë më konstruktive. Ne presim që dy udhëhesit i qasen takimin me frymë konstruktive të nevojshme për të ecur përpara. Në bisedimet e 27 shkurtit në Bruksel pritet të diskutohet i ashtu quajtur i plani franko-gjerman, i mbështetur nga SHBA, i cili nuk parashikon njohje por angazhim të dy vendeve për të mos penguar proceset integruese të njëri tjetrit. Në një përgjigje për zërin e Amerikës, Departamenti i Shtetit tha se marrëdhëniet e normalizuara duhet të nënkuptojnë njohje reciproke. Serbia dhe Kosova duhet të arrijnë një marrëveshje gjithëpërfshirëse përmes dialogut. Ne besojmë se marrëdhëniet e normalizuara ndërmjet Kosovës dhe Serbisë në fund të fundit duhet të synojnë njohjen reciproke. Progresi në dialog do të hapë derën e integrimit europian dhe është thelbësore për sigurinë dhe stabilitetin e Ballkanit Perëndimor. Ndërmjetësuesit ndërkombëtar prezantuan planin para autoriteteve në dy vendet në shtator të vitit 2022. Propozimi është pranuar në parim nga udhëheqësit e Kosovës dhe Serbisë. Por në një prononcim ditën e njëjtë, kryeministri Kurti tha se ai nuk ishte produkti negocimit.